Bëri ironi me fisin e gruas. Luiz Eli I kthen batutën Eno Popit me të njëjtën monedhë live në spektakël. Reagimi I ti. Ditën e sot me dy moderatorët e premierës së Dancing with the Stars ishin të ftuar në Wake Up. Për të ndarë disa detaje të asaj që do ndodhte sot në nisjen e spektaklit. Të pyetur nga moderatorët e Wake Up lidhur me surprizat e sotme. Bora foli për pjesëmarrjen e Luiz Elit në natën e sotme. Ndërsa gazetari Eno Popi e vazhdoi më tej duke thënë me humor se do ta shoqëronte fisi I gruas sot në skenë. Këtë batutë të Eno Popit. Luizi nuk e la pa përgjigje. Pas performancës së tij sot në Dancing with the Stars, Eno nisi ta pyesë për filmin. Ndërsa Luizi u kthye duke I thënë I ftoj të gjithë të vinë ta shohin. Edhe fisin tën të gruas që I ke në Kanada. Ndërkaq, Eno Popi I është kthyer Luizit duke I thënë patjetër. Se janë fansa të oltës, teksa kamera fokusoi Olta Gixharin e cila nuk dukej as pak e kënaqur nga këto batuta.